colța. O părină fiște, pinea tas, iată mânca de pălțas. Polun, polun, polun. Mie zărin, am apăcat din ce prea, profesorii. Polun, polun, polun. Alo. A can I mean you something? No, I can't. Se bebi, ti se vrasă, o vămă gazi, gigiñas. Ca se bebi, ti se vrasă. E doar în tine părgit, comunitate din Canto. O părină fi epinaz, iată Maria de părțaz. O părină fi epinaz, iată Maria de părțaz. Eu se to, pa me părinatin e dynjas. Se shiko, këta duhe që. Filuam dynja, atje, samë, atje, duke folur. Gjerqomi, rrit do të gjerqomi pa fol, kokra la fazoni, më gjithë e gra. E disi flet, si e kapja ja të mërë, se si ka këto... Si e kavje e tëve. Si e zurja të dasnore ime. Je dhe për. Po një kërdojt, po kam përstimit s'ka përda marrë, se tala me përdojt. Edhe ky. Do që si e morje, i fut për morje. Mi po kjo është burë qomë, tha. Për i natin e dinjashë, ja të marrja do pëlcas. Kaj, maroj. E, mi mbrojë për shëndetim, se vini sotë në sotu në klan. Haj, një përëma vajta. Një përëma vajta. Haj, sigur të ishte Tina Turner, një 30 vjetë më e re, edhe të këndonte. Ka, ju duat që të këndonte. Edhe të ashi mirë, shtu... Duat që të këndonte, mërë, jo? Saj më peja shumë si vrëngër. E pas në këtë dashurin për Tina, ku e që 30 vjetë më e re. Ma tjetë që s'ka gjenë e për të të gjuruar. E mirë, e mirë. Wow, si ma të egrë. Qa ka më për jetë? Alo. Kune jam e vogle. Qik të bafë kjo pun po lene. Gota mirë jeni me shnetmi. Këte veshit kishit dhe tendën e kalume më duke të bëja. Ure, pëse sa bëjoni një ca jelek shumë me dzica si këto? Jelek me dzica më... është edhe konga jelek me dzica si është. Një sekund. Marë shpirta. Ke bajnë në landë dhe... Famë që morin këto mërë qunë nuk të ka mërë. A ti lepë shakata që se kërë arë për pun ti të honë. Halli mëvë, ka 4 dikës mëse gjumi. Vërtë këthej vërtë sa ne. Më shumë rëdullohë mund, se sa qingi ke kukcionët që po mell. Vërtë këthej vërtë sa ne. O si ishte e parlamentit premten minë. Pa lene mërë parlamentit dzi njoni së rros tjetëri. Po qa në bërë një mërë? Ra këj mërë të upam. Shqit më për kapë dhe së në erë. Për nuk përna po dërmana si loj kokre. E shpreja ishte përgzim masodit. Miq nosh. Po që është mërë kjo punë, u mblodhëm të gjithë në këmë të pëtës, u bëm njësh për të edhur e diramën. Po, e odhëm. Kë? Dhe ishëm. Po të rashe gojët e ngzime. E, pa, një nga të gjithëm. Po sepse përdoja është të punu me stim. Ha. Du të mërzu katë në parë, be ishëm për me edhë katë dhe ti. Ka qëko një prish murë. Dhe shi do e kapi t'i ku dhe një. A di si më dite dhuri mu vajza, si aj tipi që kërcen dasëm dhe i shkreja të do më t'i kësë. Dese, sot vajza se ju se keni pas në genë, se keni gjenë duke u njërë dhe një këti bërë. Ka që ka kulluar një poezi shumë interesante. Êshtë, më thënë, e rikëthyrë se ka qenë, është përdorë ndërkohë në këtë vëndin tonë. Dhe poezia është t'i dhe mëndimon. Një eksponenti Partisë Demokratike, e priti doktorin a ditë e parlamentit, po që e qenë parlamentit, e e tjere thotë, mora puçkën dolan mal, të luftoja për atë dhe. Ku ta dija unë i gjori, se armiku ishim ne. Pra. Ne, pra, ne, ne. Po luftojnë brenda llojit. Se dhe Gjermanët më vajzë, nuk është e vranë shumë, u vranë ne me njën i djetrin, partizanët, legalistët. Nacionalistët me partizanët. Edhe ta një vajzën se vënda jo shpreja. Si deve e fundi kësa e punë me i vjem shatë të më. Një pytje kam, nëse ndahen, do të ndajnë dhe këtë shupin për gjysë me i hyrje këte hyllur. Pyllë më rëmë kamareti. Po e më pëpys. Do jenë pra që ajo godina. Si e ndahen? Gjoni me pëdën bau, kemi me pësën, jo. Keni pa, kënë qagullon një foto, është një shpi, njona ka bo fasadën e ka rgullu tjetëri jo. Thot njoni me pëzën, tjetëri me pëdën. Jo, thë do të ndajnë shupin që ca hynë këtej, ca hynë këtej. Kjeda? Nësi i vën hekura diri që nga hyrja që të fillojnë ndajnë gjatë ty. Po, oke, dhe fillojnë që si i radhën në Disneyland. Atere, të mësë adhëkati me këto gjëra.
Sigurisht ky vend ka prodhuar burra. Nuk e di nëse është Berisha apo Basha, po njonin ditë ta them, Skënderbeu, që e kishte emrin e vërtet, vajza. Djeq Kastrioti, hëndë për pasaj. Djeq Kastrioti, Skënderbeu. Okay. Po pse ja ka vënë Skënderbeu në sultani? Në Jo, a? Nuk kemi hy deri aty. Jemi ke faqja 10. Jemi ke Marlin Barleti ke faqja 10. Ajo se ky është arsye pse e nxorën Clintonin. Për pyetur sigurisht që si ka bëu këtë pyetje, se është më drunë se okay, po pse ia vun Skënder? A se e kishte Gjergj? Sepse Skënder nuk e dini. Po më mirë kalo ke faqja 11 dhe do e mësosh. Skënder Tuçi ti thën Aleksandri të Madh. Dhe për nder të ti si luftëtar i madh Iskander dhe B që ishte hierarkia Gjergj Kastrioti, i cili ishte nga Nga? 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 Jo, jo. Nga kruja. Ma me po, ma ti nga fushkruja ka gjithë. Po. Ne i se të fundi ne për baleti kemi marrë që që koti kërkojmë. Po mirë këto, në këto. Jo, në këto lëndë shëqërojë është ndrisi këto, matematikë e ka problem. Problemi e që dhe njerëzit, dhe gjojni pak. Fagma. Dhe gjojni pak se që nuk thonë për Skënderbeun. Ma po që u shumë a i dajgjë dhe s'ka bërë asgjë. Po, a ishte... Qa ka bërë? Asgjë. Qa ka bërë? Asgjë? Përëmër? Nothing. A, dhe. Sepse ja vëtë boostin qdo kërë qytetë u opës një zotë e ti. Budalin. Bigjini pak. Përshëndetje miqtë Top, sot jam në qytetin historik të Krujës dhe sigurisht do të flasim për personazhin më historik të Shqipërisë. Jo për kryeministrin, jo. E kam fjalën për Skënderbeun, i cili po të kishte sot Instagram do të kishte miliona ndjekës dhe sigurisht po të bënte këngë do të kishte miliona e miliona shikueshmëri. Sigurisht unë erdha në këmbë sepse nuk i bëj dot kashillik këtij burrit këtu lart dhe do të pyesin se sa e njohin shqiptarët Skënderbeun dhe sa din ata për të. Me vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, mo e shenjë. Ore, kam një orë që i vi vërdal kësaj statujës këtu, ky gjaxhi mbi kal kush është më burri dhe? Po Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ka qenë katolike, nga hasi i kukësit është. Edhe që ti sot mbronë, krishterimin ton të shajtë të të lartë nga pafet. E dalon do të qfarë është kal apo është pel? Kal, kal i bardhë që është albulenë që është. Unë e shumë që ato poshtë halatët nuk i ka. Ku i ka? Kjo mund tjetë mushë, mund tjetë pelë. Nuk jemi të sigur qa është femra vë mashku. E njëfë një këtë burë këtu? Kjo është burë i shtetit. Burë shtetit, ja. Maj mali që ka dzerë kombion. Po të ishte i gjallë sot kjo burë? Po të ishte gjallë, ma mërë manja se jurikim e Edi Ramës kishte bira groshtë, ose me shpatë. Në u hiq o Gjergj! Besë se nuk do ndryshon të i gjë. Ju për fajtë Skënderbeut, për fajtë mentalitetit këtu. Thash që po i bëje foto. Po? Vërë se ngriti flamuri në vlorë, tjetër që ka bëgjë. Ndihme. Strategi fort të kanë për ndryshe, vetëm shpata s'kësh pas në i rallë. Që ka bërë Skënderbeut? Dini në një gjë apo jo? A, zje s'ka bërë. Simboli i aset, i luftës, luftari i makë, Skënderbeut. Nga ishte kë? Ka ky kryetar në diot. Ky burri këtu mbi kal, kush është? Ja, si veshë jote, si Skënderbeu. Ka bërë politikën atë kohë, ka mbrojtur kombin, ka mbrojtur gjurë shqipe, ka mbrojtur edhe krishtrimin. E nje këtë burr mbi kal? A ishte krenar për të njëjtë? A është Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. 25 vjet, ai ka qenë njëshi. Ka thënë nuk ka shpata hekur i dheut. Po është dore fuqishme e Skënderbeut. Po unë e kam shpatën e gjalla, po dore në fuqishme si pas të e. Gjitë të burra ma patrioti, të dojë në ti dhe gima, në lutë të mitë një burra kodi, dhe kruj trima, kruj trima, kruj dhe kruj dhe kruj trima, kruj trima, kruj dhe kruj, dhe kruj trima, kruj trima, kruj. Thuaj pak sa krenar je që jeton në kryen e Skënderbeut. Shumë krenar. Shumë krenar, shumë krenar. Si krenar që jeton në kryen e Skënderbeut? Pra Skënderbeut, Skënderbeut ka qenë shqiptar. Si nga ka qenë? Kush e bëmen? Si e bëmen njëri? Është nga fisi Kastriotëve, biri Gjonit, është shqiptar. Ore, po të ishte gjallë Skënderbeut sot. Çfarë do ndryshon? Ne kemi gjallë gjitha Skënderbeun këtu, por asgjë s'po bëj. Është Shqipëria që ideoj ky burri këtu, Skënderbeu. Këta s'kan shpat fare. Është Edi Rama. Ti ishte gjallë Skënderbeu sot, nuk është Shqipëria më këtë gjendje si është. Tu në shu të gjitha. Po të ishte gjallë sot Skënderbeu.
Ko bësh me lule? Do ta bënte. Do ta bënte si. I bëshin. Ta bënte. Ta bënte si. Shkruaj oprit. Ai ka shkruajt letra me një kulturë të jashtëzakonshme për papën e Romës, për disa figura të mëdhaj, Ferdinandin në Napolit. Aty manitesh nga letrat e Skënderbeut. Pasuria më e madhe që u ka lënë juve, kush është? Kalaja, kalaja atje. Je krenar që nga Kruja? Shumë krenar jam. Shqiptar! Liri nuk pjo apruna unë. Ate e gjeta këtu mes jush. Hajde rikto, se kjo është mësusa. Duhet ishte Kruja, Krye Qytet dhe jo Tirana? Kruja, se këto është bo lufta. Këtu është bo lufta, por atë që ka më shumë Tirana se Kruja? A si gjo vëtë se ka palate më shumë shpia. Qëfar dini për Skënderbeun? Se lufitar i fort. Që erdi për të shliruar Shqipërinë, që për 25 vjetë e mbrojti atë dhe unë e vetë. Shqipërinë, që i sot anë miku, kush doj që nuk e friksën, do të. Ti më the mua që ai nuk kishte forcë dore, the jo. Kishte krau, as dore, forcë krau, kishte krau në, kishte bo shtangë. Kam thonë një gjë me mend ky burr. Ka qenë puna shkopive atëre, që thoshte ai, me i shkopshive dha, po ti jemi të bashkum, tha, do të thonë, shkopin nuk thëhen. Gjithmonë do të thonë, se ka alim ka peqen push e ditë, dhe shpata ime, qanë malet në dyjë. Tjetri me pallë ndor, po. Dhe çuni sot do të ska bëhasi gjë. Bra. Po paktën në film, sa mirë që se kanë lëçitur, por në film thuhet qartë vjen ai deleguari i Benedikut. Ishte 5 vjet më nuk, nuk shkeli turku këtu as i gjë ska bë. Po. Zotë turku më i vetër, zotë Skënderbeu. Se mi nuk shkeli këtu, po nuk shkeli zotë as në Europë. Pra mbrojti Krisht, vajza. Ha? Rimin, gomisin ke lagja, rimin. Çepin qaf. Po isha kap, isha kap, isha kap. Çepin qaf vetëm me nisës. Fol pak me atë tjetrën. Gjensila? Ë. Çam mbrojti, mbrojti? Po, mbrojti. Ë? Metalurgjikun. Bravo, ajo që është normale. O zot. Atëre. Nesër të dyja librin e Marlin Barlevi historinë e Skënderbeut. Ti u shoh talëçisin faqe me faqe. Marlin Barlevi edhe ka shkruar pak me si punë Clintonit, domethënë ka kaluar gjëra kështu po. Ka një qasje tjetër. E! Qëndronë aty kthehemi vetëm pas pak. Me një histori të trisht, po dhe absurde nga ana institucionale. Të kuptosh se si nga 94 deri në 2020 nuk është bërë, domethënë 2019 nuk është bërë dot procesi i legalizimit, ama për një vit që zotëria vuante një konsekuencë, pasi kishte goditur gruan e tij për një vit burg, ju shit shtëpi, domethënë ju mor po legalizimi, mor vërtetimi pronësisë dhe u shit. Gjëra që ndodhin vetëm në Albania. Jo, jo. Me Albania. Jo. Në Shqipëri, në Afganistan apo jo asaj. Elvani Kosto, Elvani Kosto ku ndodh? Tu pra, qëndroni aty. 067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.